Krimi në kohët e sotme nuk një as kufidhe as burokraci, dhe për këtë është e nevojshme ngritja e mekanizmave për bashkëpunim dhe koordinim në rajon. Ka qënë ky mesazh i ministrit të brendshëm Sajmir Tahiri në punimet e ministerialit të Romës ndërmjet ministrave të brendshëm të Ballkanit. Bashkëpunimi mes nesh është shumë i rëndësishëm për aq kohë sa ne duhet të shkëmbejmë informacionin për arritjet tona, po njëkohësisht të mësojmë edhe nga gabimet e njëri tjetrit. Në këtë fazë sfidat tona janë të përbashkëta, sidomos kur flasim për çështjen e terrorizmit, që është një sfidë sa rajonale aq edhe globale, ndaj suksesi ynë varet nga bashkëpunimi. Një propozim fillestar është krijimi një bordi të veçantë me teknicë nga rajoni i Ballkanit, të cilët të mund të koordinojnë më mirë punën mes tyre, të shkëmbejnë informacione mes agjencive. Të pranishëm në punimet e këtij ministeriali janë dhe drejtorët e përgjithshëm të policisë së vendeve të rajonit, ndërsa delegacioni shqiptar përbohej nga ministri Tahiri dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Zoti Artan Didi.